Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi sot mori pjesë në konferencën drejtësi dhe rimëkëmbje për viktimat, të cilën e ka organizuar Prokuroria e Shtetit. Në kuadër të masave që janë ndërmarrë për ndërtimin e një shteti të dinjitetshëm, presidenti Thaçi tha se është edhe nxjerrja e ligjit për kompenzimin e viktimave të krimit dhe më pas edhe krijimi i mekanizmave përkatës që janë të nevojshëm për zbatimin e këtij ligji. Thaçi u bëri thirrje autoriteteve kompetente që karqi obligimeve kushtetuese dhe ligjore të sigurojnë që viktimat e krimit të trajtohen me profesionalizëm. Ministria e Drejtësisë në Kosovë Dorata Hoxha gjatë konferencës dyditore me temën Java e Viktimave të Krimit tha se diskutimi për viktimat e krimit përbën njërën nga temat më të vështira dhe më të ndjeshme në shoqëri. Ajo këtë çështje konsideroi si njërën nga detyrat më urgjente dhe më sfiduese gjatë angazhimit të saj si ministre e Drejtësisë. Në kuadër të programit TIPA Vërshimet të Mekanizmit Evropian të Mbrojtjes Civile, ekipi kombëtar i kërkim shpëtimit hungarë sipërfaqësor sot është nisur për të marrë pjesë në një ushtrim fushor ndërkombëtar. Ushtrimi do të zhvillohet nga 17 deri me 21 tetor 2016 në Zagreb të Kroacisë. Ekipi kombëtar i Kosovës përbëhet nga 11 pjesëtar të trajnuar dhe të pajisur me pajisje moderne për kërkim shpëtim në ujëra sipërfaqësor. Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vučić ka shprehur dyshime mbi akuzat për terrorizëm ndaj 6 arrestuarve serb në Malin e Zi, përfshirë edhe ish shefin e gjandarmerisë Bratislav Nikić. Vučić shtoi se duke u bazuar në informacionet që ka nga shërbimet serbe, personalisht nuk beson këto akuza, përndryshe serbët arrestuar janë nga Mitrovica e Veriut. Një shpërthim i fuqishëm ka ndodhur sot në fabrikën kimike BASF në jug perëndim të Gjermanisë, ku si pasoj ka mbetur dhjetra persona të plagosur, ndërsa raportohet edhe për të zhdukur. Autoritetet kanë thënë se ende nuk dihet shkaktari i shpërthimit. Zinedine Zidane beson se Reali është favorit ndaj ekipit të Legjas vetëm në letër. Trajneri thotë se Real Madridi nuk është favorit ndaj Legjas, duke theksuar se duhet të koncentrohen që të mos befasohen nga ekipi kundërshtar. Los Blancos presin në Santiago Bernabeu Legjan të martën duke filluar nga ora 20:45. Për të tjera informacione klikoni në gazetën online parrotlla.net. Mirëmbëçje.